Filojmë ka një mesazh për ty dhe sot jam me zonjën Nuri, e? Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Vitet më të bukura që ne kujtojmë pa diskutim, ose ndër vitet më të bukura, ose më mirë le të pyes, cilët janë vitet e bukura për ty? Se ndërkohë që unë do të kaloj aty ku për cilën ne jemi mbledhur, sot më kujtua Dasma dhe thash po dhe ai është vit i bukur. Pastaj ardha fëmijëve në jetë dhe ai është vit i bukur. Jeta ka shumë vite të bukura. Por një kujtim që është i paharrueshëm, edhe që nuk përsëritet me u taku, është jeta shkollore. Vitet e shkollës. Vitet e shkollës. Dhe kur ne mbarojmë maturën, themi o, ne do takohemi, do jemi miq për jetë dhe askush nuk e mendon që mund të kalojnë edhe 50 vite dhe ti nuk takohesh më me shoqjet apo shokët e maturës. Nuk e di publikut ju ka ndodhur kjo gjë? Ju ka ndodhur. Po pse nuk i sillni këtu si çdo janurie për shembull, po rini akoma ç'bëni atje? Kanë kaluar vite dhe nuk janë takuar. Po pse nuk jeni takuar? Po sepse tani puna, edhe fëmijët tona ikën, edhe jo më shoqet e kështu humbi ajo shpresë. Tani ti na ke sjell ca foto. Tani un ti shohim pak një herë fotot bash. I shofi. Opa. A? Në klasë. Jeni në klasë. Në klasë. Pastaj të nxera, si për të nxera. Jeni duke ngrënë këtu. Me oreks. Po. E këtu në një bache që ishte para konviktit. Unë shikoj që ju jeni vetëm 10. Neve kemi qenë 10 farmaciste. Vetëm 10. Ja prit. Tani unë do shkoj në vendin tim. Shko. Dhe që ta dëgjoj historinë që mos na kputet qafa të dyve. Mirë. Okej. Okej. Ja, ku reguluam të dy, ma të rego pak që nga fillimi. Jeta ime ka qenë një... Shkolla ime më mirë ka qenë një dhurat, për mu dhurat, e ardhur nga qielli. Mbarova klasën e 8, në 68-ën. Sigurisht që atëherë ishte shumë kërkesat më dhoja për të vazhdu shkollën. Sa vjeç ishe? 15 vjeç, ku duhet se sa i bie. Po, ishe, beqar, ishe beqare 15 vjeçë? Beqare jo, po. Publiku reagoj. E zanë, ngre për e lidhur. Kur të kanë lidhur ty? Ja, publiku nuk do të çuditë fare. Kur mbaroj klasa e 5, nuk e di, më shikon gjyshja e burrit që kam tani, me gjithë halën. Sa vjeç ishte burri yt? Ai është 4 vjet më i madh nga unë. Atëherë unë klas thuj 10 vjeç, ai ishte 14-15, sa i bie diçka kështu. Atëre nuk ekziston të e filmi 14 vjeç dhe ndër. Nga kështë e parë familja e burit të, që 14 vjeç duhet jep një nuse. 4 vjeç me gjithë nuse. Por nuk, unë nuk isha Marigoja, se isha. Por ti ishe 10 vjeç. Të kështë e parë? Jo, nuk më kështë e parë. Ty të thanë që? Po. O të thanë ty? Po, kush më tha? A nuk të thanë? Po jo. Po kur e more veshti që ishe i fejua? Po në... Më vonë, pastaj filloj nana me hithë të disa... Disa kunja, themi ne. Disa kunja, disa fjalë. Bënë e mirë këte, se nëse të shanë vjera. Laje mirë kokën, se nëse të shanë vjera. Ishte motra e vogël, ma e mirë, se nëse të shanë vjera. Kur në vitin e funit shkollës, pastaj ky, ky vjen edhe më takon në shkollë. Sepse vjera ime... Çdo ditë që janë të brigadë, se ajo është në shkollë tani, ajo nuk e merë më të shumin tatë. Edhe tani dojnë siguroheshin këto që nëse unë do të takoja këte, ishte... Okej. Okay. Edhe vjenë më takon, thot, unë du dalin, thot, du të blej jo ordore ty dhe jo nasë, thot. Okej, okay, thashon. U vullas. Edhe kështu vazhdoj, pasaj. Pastaj, si ndodhi puna e shkollës tani? Pastaj puna e shkollës në 68-ën. 8-ën që marova, unë nuk shkova dot në shkollë. Doja kisha shumë qejf, por ishim shumë fukarej dhe nuk e dija që babai nuk mundesh. Unë e dija që isha e fejume. Në klasë 8 u deklaru haptas pastaj që unë isha e fejume. Fillova punë në kooperativ. Babi im punonte, ishte brigadier blektorie në kooperativ.
Edhe rastërsisht qëllon shefja e seksionit shëndetësisë, se ishe me seksion atëre, vendos të hapi shkollë për dentiste, për ndihmës dentiste, profesionale, edhe për ndihmës farmaciste. Edhe thot, du, thot, urgentisht një gru, thot, ta marrë sot me vetët për në shkollë. Këtu, baba ime në gjonë. E thot, do bju në gocën time. Jo, thot, nuk i du në gocën neve, thot, se na ikin gocët. Neve du ta kemi gru, ta kemi zonës. Po, kam friu me këtu, thot, baba. U vesha, i ka në shkollë. Pra, ti vajti të studioje për farmaci. Për farmaci, për ndihmës farmaciste, profesionale. Shkolla ku ishte? Shkolla ishte në Elbasan. Në Elbasan. Në Elbasan. Po pse ishit vetëm 10 nxënëse? Ishim 10 nxënëse për 10 pika të rrethit. Dhe atje u takove me 9 vajza të tjera. Atje u takove me 9 vajza të tjera. Dhe mbas mbrëmjes së maturës ju i bët një premtim njëra tjetrës, që mbas 50 vitesh ne do takohemi. Ne do takohemi. Dhe u takuat? Ku u takuam? Juve ishin ato vështirësitë e juaja. Kaloi edhe një vit e gjysmë edhe më në fund jetojnë të gjitha? Nuk e di. A jo, më fal, nuk jeton prenës Skënderi. Ajo nuk jeton. Tanë është ndjera, ajo nuk jeton. Pra, ju keni mbetur 9. Ne kemi mbet 9 tani. Duke hequr veten tënde, ti kërkon 8 shoqe. 8 shoqe kërkoj. Janë të gjitha? Ju e dini, unë nuk di gjë. Shiko, ne kemi gjetur ndonjë. Për shembull, shikoj pak kur i kemi çuar mesazhin kësaj zonjës. Do ta njohësh kush është apo jo? Po, patjetër. Përshëndetje, si jeni? Familja Gjoshi? Po. Lahja. Zonja Lahe? Po. Atëherë unë jam Lora, vi nga Dila Shqiptare, nga rubrika ka një mesazh për ty në televizionin Klan. Po, faleminderit shumë. Atëherë unë kam ardhur, ju them se në telefonin tuaj kam mbritur një mesazh. Faleminderit. Asëm, kam ardhur. Unë ta lexoni? Po. E dashur Lahe, të dielën njoftojmë në programin e Dila Shqiptare, ka një mesazh për ty, Arditi. Shumë faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve. Në librash ishte? Ja do të marim vesh kur të vi tani. Sa vite ke pa e parë? Po të thëmë, unë fiks nuk e majmen, po 27, 28, që mos e në 5 vit. Dhe si të duke tani që shë pas 27, 28 vite? Ti pare ti ka si që ka pas. Lahe si që ka pas për përshë rrudhave që janë shtu pak. Është identike me buzqeshje, me shikim. Okay. Me flokë, si ka ndryshu fare. Atëherë ka ardhur momenti të pyesim Loren, e kemi zonjën Lahe këtu sot? Ardit, e nisi me lajme të mira, zonjën Lahe e kemi këtu. Mirë se vjen! Mirë se erdhe, mirë se erdhe, urdhroni, dashur urdhroni. Po si e? Mirë. Kush ju ka ftuar sa? Se di fëmijët them. Sa fëmijë keni ju? Tre, dy vajza dhe i djalë. Kush është bashkëshorti juaj? Naim Gjoshi. E kush nuk e njeh kompozitori Naim Gjoshi, artistin ton? Që ka krijuar sa e sa muzike, këngë, gjithçka tjetër të bukur që kemi shijuar. Po, po. Si është mirë? Mirë. Mos ka ardhur në një këngëtare? Se di. Shikoj pak të artisten që ka ardhur sot. Kush është? E gjendat? Të kujtohet apo jo? Jo, s'më kujtohet. Mirë, po të ndihmoj. Po. Ku ke studiuar? Në Elbasan. Ku? Dhe shkolla mjekësore. Për? Për farmaci. Kur ke mbaruar maturën, keni bërë një premtim që pas 50 vitesh do takoheni? Po. Të kujtohet zonja? S'më kujtohet, jo i harti. Po mirë, ajo le të ta kujtoj vetë. Më kam armalli shumë, Lahe. Faleminderit. Jam Nuria. Wow. Ka marrë shumë malë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, se prisja ku. Në premtimin e bam, po...
Keni kaluar bukur atëherë? Shumë bukur, shumë, shumë, shumë. I kujton me nostalgji ato vite? Po, me nostalgji shumë i kujtoj. Me qënë se kanë kaluar mbi 50 vjetë dhe nuk e mbajtët premtimin, atëre Nuria vendosi që t'ju ftoj këtu. Ju ishit 10 shoqe, apo ja? Po, 10 shoqe ishim. Ti e di që njëra nuk jeton më? Apo nuk e ke marrë vesh? Jo, nuk e mbajmë, nuk e di, se s'kam informacion. Për fat të keq, prenja Skënderi ka bërë një aksident dhe nuk jeton më. Por, nën të tjerat, më leoni t'ju jap lajmin e mirë që përfshirë ju të dyja, jetoni. Jeton. Qysh dhe pak të nësot po merë një lajmë të mirë. Po se sa kanë ardhur këtu, këtë nuk dita them. Si do qoftë, a mund të bashkojnë ju të dyja? Do të shkosht një pranë Nuries? Po. Jepi një përqafim, pras 50 vitesh. Urdhëro. Se me ndoja, kur, po unë Elbasan. Falim deri, mund të uleni, sigurisht, mos mendoni se ka qenë lehtë për ne që të kërkonim 8 zonjat të tjera, por kemi kërkuar, kemi trokitur edhe në një vënd tjetër. Le ta ndjekim së bashk. Përshëndetje, si jeni? Munde? Unë po kërkoj për zonjën Sanije. Po, doa vetë. Gëzojmë, unë jam Regina, vinë nga televizioni Klan, nga Edila Shqiptare, rubrika ka një mesaj për ty, dhe duhet të them që në telefonin tuaj kam rritur një mesaj. Mund të lexoni? Po, në të marrë. Qarë surprizë, zotës. Mund të më të ndimojë? E dashur, Sanije, të djelën, njoftojmë në programin Edila Shqiptare, ka një mesaj për ty, Arditi. Faleminderit. Shumë, opra, pa, pa. Që Sanija, s'pas ka ndryshu? Sanija, shumë pak ka ndryshu. Nuk ka ndryshuar. Me ti parë, s'ka ndryshu për vetë shmoshës, plakjes. Marim një informacion nga mesazheria jone, kemi zonjën Sanije këtu, apo jo? Vazhdojnë lajmet e mira, zonja Sanije është këtu me ne, leta mirë presim. Mirë se vjenë. Si e një mirë, mirë se erdhe, urdroni, ulloni. Sanije dashur, si të kam? Mirë, faleminderit. Mirë se na erdhe. Mirë se gjeta. Kush të ka prur sot këtu? Sekret, se di. Surprizat këshu janë. Po ku të ka shkuar mendja? Kus të shkon, po asis të tregon. Qëfar fëmi është ke? Unë kam dy vajza edhe një djarë. Po si kur të kënë ardhur dy krushkat e tua? Po, baba ki, kushdo ka drejt vi. Nëse do ishin dy krushkat e tua, qëfar do thoni? Se di qëfar i lindë zemrë, ma thanë. Ja ti shikojmë, janë dy. Dy krushkat e tua, shikojë. Që që s'po vinë me? Krushkat nuk i nje? Ja. Apo se janë krushkat e tua? Ja. Po kush mund t'jem? Se ti. Njerën nga ato, s'po kujtohem. Kur ke qënë gotë se re? Qysha, Nuria. Bravo. Nuria. Bravo. Ua. Nuria dhe Lahja. Ua, ua Lahja. Sa vite kemi, ardit kemi 20 vjetë që si mi taku. Pemu i Lahja. Ah.
Hapinorie, sa ko kemi që pa. Me qënë se ju i kishit bërë një premtim njëra tjetërës, që pas 50 vitesh, kur të maronit maturën, do të akoheshit? A u se mba nga men hiqë. Ate, ate po mendoja që, thash, tjetë shoqe e klasës, që kemi qënë shko, pak të ndo ishim taku i herë në një fest, apo në një, kishim pi një kafe. Qarë? Pa ja, unë me lahen kam 22 vjetë. Si jemi pa? Ja. 52. E sigur, kanë kalu që këtë bëshu. 52 vjetë, jo 22. 52 vjetë pa u parë. Po hej 10 që në që këmë danë pensionu. Ka ardhur momenti të përqafohesh me shoqet e tua, mund të shkosh ti takosh. Që të së një fërshatë, në si së në njësë. Ua, shumë, da të surprizë. Të në, në ka, të drejtën, lajë, të ka të fide, e kam që një një këty. Së ke brëshullë, e kam që një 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 këty, dhe e thoja një që se goqë, së është me lajë, në kam të që të vitë. 52. 52. Të hoqë a dhje që në pensionë. Surprizë e madhe. Si të kam? Si e ti? Një. Qish ka qenë? Një. Edhe ti ka qenë pra me, po foja nëria ka qenë pa fuqi. Lahen, në diren, edhe në diren, sa kam, sa kam pa. Shikam, ju do keni kohë që të flisni sot me njëra tjetërën, e presim dhe një shoqe tjetër? Po. Jeni gati? Gati. Shumë gati. Të shojmë nëse do të anjini apo jo? Si jeni? Mirë. Unë jam Laura, nga Dela Shqiptare, nga rubrika Ka një mesazh për ty në televizionin Klan. Keni ndjekur? E kam ndjek. Unë kam ardhur t'ju them se në telefonin tuaj kam rritur një mesazh. Mund ta lexoni? Po, do të ndihmosh se. Po. E dashur Hanife, të dielën juftojmë në programin e Dela Shqiptare. Ka një mesazh për ty, Arditi. Faleminderit. Ha, si u duket Hanifja? Si, që kemi në të gjithë fërë. Pyesi me njëherë, e kemi zonjën Hanife? Ardit, me shumë kënaqësi me Leonit ju them se dhe zonjën Hanife e kemi këtu. Eja, i dashur, eja. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Eja, eja, eja. Po si e? Po një, si. Si të shkojnë gjërat? Përshëndetje, përshëndetje. Rim këtu, po ulem këtu a fërteje. Ok. Si të kam? Të kam me probleme të gjuhet këtë. Po prandaj të shoqërova erdha këtu se e di. Shkopin e lashat. E di që nuk jema jo atletja e dikurshme. Sesa jo arti. Jeta si ka shkuar? Mirë atit. Mirë. Me bashkëshortin? Mirë, me bashkëshortin mirë shumë. Kur e ke njohur bashkëshortin? Në 72-shin. Në 72-shin. 72-shin. Ne e martuam në 75-a kështu. Ti di historitë e bashkëshortit tën? Po i paka shumë, edhe i dhja. Ka qenë një çuni bukur, më kanë thënë. Shui, mirë. Aha? Mirë, mirë. Edhe dashuronin shumë goca. Për para se di, se s'ka ba, për pasaj mrapa. Unë po them, për para, për para. Jo, sot në studio kanë ardhur tre goca. Aha. Që kanë thënë, na e mori Hanifja atë që ne dashuronim. Se besoj, nuk e besoj. Shikoj, shikoj të tre atyja. Ta shikoj. Do të kërkojnë llogari sot pse na ke marr burrin. Tuk, tuk, ta që e fani. Ja ku janë? Shqenka. Kush janë? Tana. Tana? Noria. Aha, jo, dhe këtë tjetër në mos për maj me... të marrë. Ata së për në kujtoa këtë. Tana nuk është. E nga tronë me sultanen. Nuria është e mesit. Nurien e gjete.
Po, kush është zonja me të bardha? Po, zonja me të bardha, unë të shi për moment nuk po më kujtohet. Emri... Shërket e mija të shkollës. Emri lahe, të thot gjë? U, lahe, hysa, po. E që ka shnosh të reqin. Që ka shnosh? Po, pëse shnosh mi lahe? Po, sa njën e mba? Sa njën, po. Ja, kur është dhe sa njën? Sa njën është e para. Që shi u ka? Mirë? Mirë. Që shi e ti? Mirë. Dijo, pas këti muri janë tre shoqet e tua. Ju në matur, thatë që bas 50 vitesh do takojemi. Pse nuk u takuat? Nuk u organizu. Nuk u organizua? Nuk u organizu. E organizojnë Nuria sot? E, pra, kjo pas ka të bake punë. Do ikim? Eja me mua. Oje. Ma dorë, shkojmë të takojmë shoqet e tua. Ja një takim, pas 52 vitesh. Urë dhe ro. Dhe i gëmë e ka rrës të kishtë, kishtë në zërë, kishtë në zërë, kishtë në zërë, po të regojë të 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 një ofë. Surprize bukur, shumë. Shumë, falem njerë. Ma te për edhe që takuën me juve për kashafër, se ndjekim qdo të djerë, pas televizionit, diri sa të mëroj emisioni juj. Kënaqësi e madhe. Tani ka disa motive përse shoqet e tjera nuk janë, që do t'ja u them pak më vonë. Por do t'ju jap kontaktet e tyre që t'i kontaktoni, sepse ne i kemi gjetur të gjitha. I kemi gjetur adresat, edhe vetëm një ka ardhur në studio, më pas do t'i them motivin përse nuk janë të tjerat. Shikoni pak në foto, e njihni kush është? Bihana kjo këtej, kurse kjo të Nuria, jeti. Bihania. Bihania. Bihania, por në fakt, nuk e di pse i thonë Behare zonjës. Jo, Bihane. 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 Bihane, okej. Ja do të asjarojmë se unë kur forla në telefon, emrin e kishte Behare, si që më thanë. Pra, kështu e ka zyrtarisht, me letra aktualisht, si do qoftë, është e njëjta. Po sa jam lutu, nuk pranoj fare që t'ja qonim mesajin. Më refuzon të me shumë elegantë, si thash, më duket si kur po i propozoj në një goce, thash, më këteve në rini. Dhe nuk dështova, më pranoj. Pranoj, aja pranoj. E kemi në studio, po shkoj ta marrë vetë, se ja premtova. Të premtova që do të marrë vetë. Pa. Të premtova që do rrim bashkë në zyrën time. Pa. Unë ika nga zyra, sepse erdha për të bërë programin dhe të lash me andetën. Pa. Je e lumtur deri këtu? Shumë e lumtur. Okej. Po pse më refuzoi aq shumë në telefon? Se po vinte qiksi zor, si. Vinte qiksi zor. Po pse? Para kamerat. Je e drojtur nga natyra. Po si ke pranuar burrit atyre? Si di? Ishim më tre atër. Duke u rritur edhe duke të shtuar pak ajo droja. Droja. Kush ka ardhur son? Se di. Ta shojmë bashkë? Se di, e shu. A ty përba? Shoqet e? Shkollës. Shoqet e shkollës. Shumë duket, vetëm po... Kështu të duken. Po gabova nga lartë. Ti marim një nga afër që të shikojmë nëse do t'i njohësh apo jo? Si. Ja. Sania. Sania. E njohë Sanie. Shohim zonjën tjetër. Zonjën tjetër është Hanifja. Hanifja!
Po zonja tjetër kush është? Nuk e një. Nuk i një? Kjo janë e, par, e fundit është Lahja. Lahja. E njohë edhe Lahen. E njohë. Dhe ajo që ju ka thritur sot të gjithave, kush është? Vitet kanë ikur, kanë ndryshuar. Aha. Dhe kanë ndryshuar dhe Nuria. Nuria. Të kujtuar? Kanë ndryshuar shumë. Kanë ndryshuar shumë. Shumë fare. Nuria ka koq po jeton në Tiranë. Nuria ti jeton në Tiranë? Po. A ja, pasi që foli, do më thoni mikë. Si u duket Bihania, po pse thon Bihane dhe unë e di Behare? Sepse jam në dy emra, to nuk e din emrin tjetër të shoqet. E di vetëm Bihane. Bihane. Po emri Behare, Behare ka qenë përpara apo është më mbrapa? Është pasaporta. Pasaporta katër është Behare. E kuptova. Po si të thrasin ty tani, Bihane apo Behare? Po më thrasin Bihane, po. Nuk e din to. Për to ti je Bihane. Po. Si u duket Bihania, gocam? Mashallah, çeka. Ha? Mashallah, çeka, shumë mirë. Shumë mirë çeka. E ka shëndosh. Nuk të kishe shkuar më. Ose di ku. Fare fare, ha? Ja. Dgjo, kur kthesh vite, 52 vite përpara, çfarë kujton? Nostalgji është. Nostalgji. E ndjen veten gocë? Është shumë e re. Ha? Tani që shkon shoqjet e tua. Është shumë e re. E. Na do vite. Më pëlqen t'ju thras vajza. Vajzam. Urma. Do takoni edhe me Bihanën? Patjetër. Ja u sjell aty. Me zi po e presim. E ja bia diskoj. Urdroj ta shumë të koj. Po ta filloj që shumë bërë. Që bërë, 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 Si u duket? Si goca të reja jemi nga 7 vjeqin. Nga 7 vjeqin. U këthet prap në rini. Po, po. Êshtë bukur t'ju shosh. Kujtime bukra. Shumë vite pa u parë, shumë vite pa u takuar. Ja ku jeni përsëri bashkë. Ardit bravo u qo. Tani me Leoni të them, Nadirja nuk del nga shtëpia se është pa qef. Nadirja është në Kuçov. Është në Kuçov. Liria, mjekët i kanë thënë që nuk duhet të ekspozohet ndaj emocioneve të mëdha. Sultania, ndodhet jashtë Shqipërisë dhe u bën shumë të fala. Ndërsa Adilja nuk deshi të vinte. Thjesht nuk na pranoi. E di pse? Po jo, ka qenë qik tipi mbyllur, kështu nuk. Ka qenë mbyllur. Pa mbyllur. Është qik tipi mbyllur. Çantë herë. Pa. Okej. Okay. Pastaj ndodhi një fat keqësi edhe e bëri më keq. Shumë mirë. Okay. Po. Adresat për secilën i keni këtu në këto zarfa. Urdhëroni dhe mund t'i kontaktoni. Faleminderit. Me të gjitha të dhënat, me foto, me gjithçka i keni aty. Faleminderit. Në shkruani 068-22-00-004 në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram. Ka vetëm një adres që është, ka një mesazh për ty dhe do t'i përgjigjen ose Dorina ose Bernardi.